Desha ndrynja se largohemi shumë nga tema dhe pasaj nuk e di se ku do që nëmi. Desha të ndrynja në qitë për para forësi që folu më parë. Gjofse për një për çështjen e tatimit? Jo, e për çështjen e tatimit, po dhe për disa gjëra të tjera që i ndoqa gjatë diskutimit që folu po, më thuaj, më thuaj. Unë përqendrova dhe po bënja shpjegimi për sa i përket protestës, po në analizën që foli para forcës, eksperti, ai ndofta mund të jetë me ekspert në çështjet e bujqësisë së ekonomisë më shumë, po unë ditë them se unë përqendrova dhe bëra disa shpjegime për çështjen e protestës, pa. Për sa i përket çështjes së politikave të gabuara që janë ndjekur në këto vit, di dhe unë të flas dhe çfarë po them. Neve ajo ishte një aspekt që neve protestuesit kërkonin ndërhyrje në Erdogana, por ishin ato që përsëriti dhe eksperti, ja çmim çan, eksperti i bujqësisë dhe ekonomisë. Jan ato mos subvencionimet, politikat e gabuara, mos subvencionimet dhe këto i kërkonin fermerët po në të protestë, kërkonin por në vëmendje të veçantë nga qeveria si krijojnë vëmendje të veçantë vendet e rajonit. Nëse në Serbi një fermer trajtohet me prioritetin më të madh, nëse një fermer që ka frutikulturë trajtohet që në fillim të vitit për çdo rreny ulli ose për çdo rreny moll ose për çdo rreny kumbull me që përmendje dhe asortimet e zotëria trajtohet me një vlerë, me një vlerë simbolike, po është goxha vlerë për patjetër zoti Muça, ne jemi shumë të qartë për gjitha kërkesat që kanë fermerët e Maliçit se nuk është era e parë që protestojnë. Dhe jemi të qartë që çështjen e tatimit dhe taksizës ju e shihni si maksimumin e kërkesës, pra për t'ju shtuar të gjitha atyre që keni patur gjithmonë. Jemi të qartë në këtë pikë. Jo, unë po flas për diçka tjetër për të sqaruar edhe zotërinjve që folën. Unë thash politikat e gabuara, mos vëmendja nga ana e institucioneve shtetërore, ka ndodhur kjo gjë. Dhe çfarë kërkojnë fermerët? Tek kërkojnë ato konkurrencë ndeshme të subvencionohen, si subvencionohen serbët, grekët, kosovarët, maqedonët të subvencionohen dhe prandaj kërkojnë konkurrencë ndeshme. Dhe unë u përqendrova në pjesa e doganës, po dua ti përmend edhe para forcit. Nëse eksportet tona janë me atë marrëveshjen siç tha dhe zotëria që janë të pakufizueshme, le të tentojë një eksportues shqiptar, le të marrë pataten që në dim që në Serbi patatja është në prodhimin më të madh të Ballkanit, furnizohet shumë. Le të çojë një eksportues shqiptar në Serbi dhe do shikoj me atë marrëveshjen e çeftës që tha zotëria ose me atë marrëveshjen. Okej, okay, ta pyesim zotin Pilku. Mundet një prodhues shqiptar, zoti Pilku, të eksportojë pataten në Serbi për shembull? Kësa procedura do kaloja ime.